Lamurtari dhe Kuksi janë dy skuadrat që siguruan të drejtën për të luetur në finalen e Kupës së Shqipërisë në futboll. Në një stadium të boshatisur pa tifoz pas dënimit nga disiplina, Flamurtari fitoi 2-0 ndaj vendasve të Skënderbeut, duke prerë biletën për në finale. Vendasit u shfaqën të pasigurt në disa reparte, ndërsa në të kundërt Vënjatët shfrytëzuan mungesën e lojtarit të 12 në stadium për Skënderbeun. Miqtë zhbllokuan rezultatin në minutën 11 me Liçaj, ndërsa në minutën e 38 Telushi pas një gabimi të Shehit dy fishoi shifrat e takimit. Edhe pjesa e dytë shkoi mjaft keq për skuadrën e Josës, e cila në minutën 49 mbeti me 10 lojtarë pas daljes me të kuqe të Radas, ndërsa Shkëmbi humbi rastin më të mirë për të ngushtuar diferencën e golave, por nuk arriti të kthente në gol penaltin e marrë në minutën e 67. Kujtojmë se takimi i parë në Vlorë kishte përfunduar në shifrat e barabarta 0-0. Ndërkohë në Niko Dovana, Kuksi arriti një tjetër fitore ashtu si në takimin e parë, këtë radhë 1-0, duke kaluar për herë të parë në historinë e tij në finalen e Kupës së Shqipërisë në futboll. Ndryshe nga sa mendohej se miqtë do të mbronin rezultatin e sfidës së parë 3-2, ekipi i Starovës ushtroi presion që në fillim duke gjetur golin e vetëm me Bojën në minutën e 14. Edhe pse u munduan të reagonin, ndjemtë e detit e kishin pamundur për të përmbysur rezultatin. Finalja e Kupës së Shqipërisë do të luhet në 17 maj, ndërsa pritet përcaktohet nga Federata Shqiptare e Futbollit edhe stadiumin në të cilën do të luhet kjo ndeshje.